Vështirë të kesh një kurikul jo cilësore dhe t'i mbash aty studentët, sepse ne mund të përfitojmë gjithçka nga mjetet teknologjike që ne sot i kemi në duar. Është shumë e vërtetë. Është shumë e vërtetë. Tash ti studentët nuk shkojnë në universitet për ta dëgjuar që profesorit flet, po shkojnë aty për të mohur ose për të thithur informacione cilat mund t'i përdorin në jetën e përditshme. Këtu ka pasur rol teknologjia, tash kohëve të fundit ka rol inteligjenca artificiale që është duke i ndihmuar studentëve që ta përmirësojnë procesin e të mësuarit, edhe deri tek eksperienca studentore që lidhet me aktivitetet ekstrakurrikulare që i ndihmojnë studentëve që tjetojnë edhe pas ligjëratave dhe ta shijojnë jetën e tyre. Mirë, po du më ndual pak të inteligjenca artificiale, një biset me një 10 vjeqare, është një vajzë, cilën unë e një, dhe më tha që nuk po i pëlqen fare që do tjetë mësimi të rëditor për një fakt vetëm, sepse tashmë për dytyrat e shtëpis nuk mund të kërkoj ndim nga ChatGPT. Do tëtë është 10 vjeqare dhe ajo vetë se praktikon, kërkon ndim nga qeti për të kryer dytyrat e saj dhe do ta penalizoj shkolla. A duhet mos jetë pjesë studimeve chat, apo ju po i inkurajoni edhe po e bëni pjesë pikrisht studimeve dhe ndim të studentve për të mos humbur kohë thjesht në diçka e cila është digitalizuar tashmë dhe mund të kryhet pa orë të shumë të atë shpenzuara nga një individ që mund të akthej fokusin diku tjetër? Për kundrazi, ne jo që nuk i penalizojmë studentet, po i inkurajojmë që ta përdorin inteligjencën artificiale. Një studim i Benjamin Bloomit, që përdoret nga gjithë në institucionet e arsimit lartë, thotë që në qofë se se cili student e kishë pas një tutor personal, nota atyre mesatarisht do të rritej për 2 nota, karshi studentve që mësojnë mësimin në një klasë normale. Na nuk kemi të holla që se cili tja sigurojmë ka një tutor, po tash inteligjenca artificiale e lun rolin e një tutori i cili ndihmon studentve për detyra. Nuk e di si bëhet kjo formulë, e pyt ChatGPT ose platforma tjera AI, po më shumë është e njohur ChatGPT në Kosovë, me dhe ju referova asoj, sepse i kemi edhe plot të tjera platforma. Edhe diçka që nështë mundëm me përmend është që Arizona State University tash është bë partner i OpenAI, që ka kriju ChatGPT-in, edhe i kanë kriju diku 150 mjete, tools, që se cili student mundet mi përdor për me përmirësu procesin e të nëmësimor. Nuk ka nevoj që studenti tash të kaloj atë kohën klasike për të marrë informacione, kur mund ta ndihmoj inteligjenca artificiale. Edhe nuk është aq negative kjo gjë, ma te për kohë për gjona tjera cilat ja përmirësojnë mirëqenjen e tënë. Janë në dispozicion edhe këtu 150 tools ose mjete të themi shqip për studentet e Kosovës? Po, duke filluar nga tetori. Nga tetori. Për këtë vit akademik, stafi është duke u trajnuar në mënyrë që komplet tools ti përdor. Tash, janë 150, disa mund të mos na hynë punë, mirë po ato, sidomos kryesoret, do t'jenë gatshme për gjithë studentet, sidomos ata që kanë bëjnë me fushën e shkencave egzakte, ku përdorimi i teknologjisë është hala më i rëndësishëm. E mirë, shumicën e kohës, studentët prirën që zhvillimet teknologjike t'i kapin më shpejt edhe për shkak të moshës të tyre, të cilët pjesën më të madhe të jetës e kanë kaluar me zhvillimet e hofshme teknologjike, karshi, ndoshta profesorve, ani pse kanë studuar dhe kanë pozita të larta, gjysmën e tyre të jetës e kanë kaluar pak to teknologji dhe ndoshta adaptohen më vështirë. Si qëndron të ju me stafin tuaj, sa let ata adaptohen në një ndryshim, sepse është një ndryshim i madhë nga ndoshta ajo se si ata kanë bërë mësimdhënjen për para këti kalimi? Normal që na nuk kemi të liruar nga kjo demografi që ndodhë. Kemi profesor, cilët me vështirësi, ndoshta nga një herë, i pranojnë ndryshimet teknologjike. Mirë po, e mira e institucionit tonë është që 92% profesorve kanë studiuar jashtë vendit. E kanë një loj kulture për ta pranuar ndryshimin, e sidomos ndryshimet teknologjike. Po, ona tjetër është që edhe ata kanë kuptu që në qofë se nuk i përshtatën rrethanave me cilat jemi duke jetuar sot, do ta kenë pak më të vështirë që ti mbijetojnë këti trendi që është duke ndodhur.
Kryqe po përshtaten me ndryshimet e reja. Si ka ndryshu aspekti i programeve nga marveshja juaj e fundit? Qfar programe sot gjejmë për të filluar pra mësimin ose studimet